Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi ka cilësuar kryeministrin Rama një kriminal vrasës dhe të çmendur. Gjatë protestës së opozitës përpara parlamentit ajo i bëri thirrje Ramës që të mos urdhërojë më policinë që të shkel ligjin. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi tha se çdo protestues nuk përfaqëson as Partinë Demokratike dhe as Lëvizjen Socialiste për Integrim, por shqiptarët dhe familjet e tyre. Ajo tha se kryeministri Edi Rama ka një problem të madh, se urren qytetarët dhe vendin e tij, por shtoi se opozitës i dhimbset Edi Rama. Ajo i bëri thirrje policisë që të mos mbajë veshur uniformën e turpit dhe të lyejë duart në gjakun e qytetarëve duke denoncuar goditjen ndaj gazetarëve dhe kameramanëve. Thank you.